Jo, përshëndetje shifet e mirë së ardhë. Tani videore për gemi mirë së ardhë shifet. Tani loj që quat Store Sand. O është një loj shifet kur na jemi një person që kena me u ndodhë në një shkretëtir. Në shkretirin e Sahara, sa nuk e di, dhe më thonë shkretira ma e madhe në botë mirë, por nuk e di mirë, por pese që jena diku në Arabi, shtetëtara, o pese atje ka shkretira. Shumë mirë, po o është si dhe që me mbjetim, survival, dhe më thonë na duhet me mbjetu të kjë veni këtu, Oasis, quat Oasis, apo shkretirë që kena me mbjetu, nuk e di qysh, na nashta për me pi uj, për shëtë që tu një farë si lumë, a më për me hongër, nuk e di këshu që shqipet të shkojnë atë këshimi farë lojë është, oke, edhe shkojnë a normal, dhe me thonë normal, qysh është loja, shkojnë edhe, do e shikojmë që farë lojë është, oke, dhe me thonë që kjo është kja, po thëtë kur temperaturat jenë shumë të, oke, këtu për më kalëzën qysh me lujtë, bese që poras ish. While running the desert marathon, on the fourth day, you get caught in a sudden sandstorm, right in between two checkpoints. Following the track becomes impossible, and you soon get lost in a cloud of dust and sand. Blinded by the wind, breathing with difficulty, the sun setting in a direction you can't tell, you start wondering if you'll make it alive, if you'll survive the desert. Po thot jam kontu e bën një maraton në shkretëtir. Maraton ju shipë e dini që vrapon, maraton që t'jep intensity. Mirë po thot kum humb, edhe më kanë zonë që ke stohia e shkretirës, adin pluhuri, rëra, ku ta merë fryma edhe që bon të ketë, me thë nuk shiet asë gjonë, edhe pos na jetë që aty. Edhe po thot, okej, okay, edhe duhet me ditë po thot me mbjetu. Okej, okay, që aty po është e pos na temperaturën 37 gradë koka, zemra ime koka gjys, që i bjen bëse që është mirë, edhe sa i përket ujit, kokë na full me ujtë, dhe me thonë nuk jemi jetur, edhe qaj e tjetra dhe me thonë është për uria, jena full, oke, okay, qëtu pëshë një shpi, edhe besej se qëtu tina, okej, okay, okej, okay, besej se qëtu mujna shipe, ha, që po mu pi vedia, okej, okay, dhe me thonë qëtu pos na flejnë na, që tu pos na flejnët edhe u pos ka bon dit se që pëshin i shipe, u ka bon dit, je! Yeah! U a budot, që hem tu bërtit, unë e ku mjetë në shkretir, po bërtas që u ka bon dit, ku shvej me më një mu këtu? U halla, dikë mëm, vëshpak, po më thot, merre një shishe uj nga hotbar, më sot që tu? A, hotbar, oke, okay, që këj personi ku këm une, o, e, qyre, kur gjonë s'kom shipe? E pas na vetëm që të shishën e ujt kësit, dhe me thonë që kanë ata sportistat, atë në që pinë. Consume. Oke, okay, që shumuj me kop të, oke, okay, dhe me thonë mujt që shtu mja bon. Oke, okay, ta shë kam dorë këto. Edhe që shposhje që pëna duhet me shku left click të drind. Oh, zëtë falem dirët, oh, qëfar knatësi, qëfar knatësi në këtë shkretir. Ta është për më thotë me kryu një thik. Një thik me kryu. Crude knife. O, shë kja. Për me kryu një kësi, na vynë dy gurëzi. Dy gurëzi, ja. Okej. Okay, dy gurëzi, po une si që përshjet nuk kam gurëzi, a kam? Jo, s'kam gurëzi. Na vynë shipe pra, mi gjetë dy gurëzi në përtok. Edhe pse nuk e di ku kam e lypë në gurëzi, jemi në shkretin o vlo. Edhe shkretina notën o shumë, ditën o shumë e keqë shkretira. Oke, okay, besej më s'ka që atje nëjse nëj gurë. Gurëzi ti marrësh edhe i thajsh pastaj, edhe ta bonë si... Pak se, oke, okay, që, një gurë, që edhe një gurë që tu, yes, yes, oh, shqyrë, oke, okay, ta është ta bojna krejf shqipe që të thikën, mujna me bo kreft, oke, okay, duhet me prit pak dhe se ta regullon kërë, dhe me thonë e kina tash, që tu e kina këto që pina uj, këto e kina, oke, okay, po më thët me shku me pri një gjeth që qëtë juka, juka unë shqyrë që tu, që,
Okej, okay. Edhe mja morë që ta senët besoj. Që ta drunët. Okej, okay. Shpak dismantle, që po thot, dismantle i bjen veshpak all, thikës, qështo, dismantle. Okej, okay. Shumë mirë, craft a crude axe. Ta është po më thot me kriju e një sakic, që tonë, crude axe. Qka na vyn, dhe me thonë, dy shtoga, që une i kam, apo dy kësi copa drunit, edhe dy cordage. Cordage është, vëshpa, cordage besoj është, që që kja, dhe me thonë si loj litari. E për me bo litari, na vy njeve, vëtë pak, tja u kalëzaj shipe paka shumë. Që si posht, që i murëm të qaj e pema, adin që ta jenë që mund është me bo si loj e litari. I lidhish me zvite, edhe tani mund është me bo. Shqy që na tash ja bojna kësoj craft. Ja bojna craft. Edhe e kryojna, e kryojna një litarë. Dhe me thonë, një litarë e kena kryu. Neve na tha, sa na duhet për me kryu një litarë, një asi? Dhe me thonë, dy. Oke, okay, duhet edhe njerë. Mirë po na nuk kemi kësi, dhe me thonë, s'kemi... Që edhe kje tjetra ku koka? Që aty e pës ta posë, pëse pës ta morë parës. Dhe me thonë, ta shikina, qështu, mujna me kryu, që? Dhe me thonë, e kryu me dhe një litarë, i kina dy litarë tash. Edhe ta shumë i tash që na vynë, por me kryu që, e okej, okay, tash mujna, okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Mirë është puna, se pos nga bun i gabin porës, kure ku me prijat jukat shryat lisin e jukës, më pëskaniro në toka jatë. Okej, okay, dhe me thonë, tash mujna shqipena, mja bo qështu, edhe mujna me kryu që të sakicën, kraftja bojna qështë që. Po duka pak me prit për 10 sekunda, po përpunoj ka kja. Edhe që kjo është sakica shumë e mirë shqipe për me prit drun, ma shpejt. Dhe me thonë e kina ta, shikëne, e kina! Ta shpëm thot me shku me prit një palma. Palma ju shqipe e dini qëfar janë, që rritën vetëm ofër detit. Jenë të e po shqipe piktu, njëm të e po ku është palma. A jeni të e po atje, që? Që atje është? Edhe duhet me shku që atje mirë po në shumë të zetë. Nuk e di shqipe a jeni tja po këti personet të ekroni jem. Po mi qëtë njërësët. Qënë, qënë, shikënë, shikënë, shikënë shqipe. Qësh po mi qëtë njërësët. Që onë shkako i në zetët. Oke, okay, a muj me pi ujo burë. O, s'pos, na, onë shte thot. Oh, duhet që atje naltë me shku. 40 grad është. O, muj shipe me... A muj me nejt gjall, diri që atje me shku. 42 grad. Shikëni sim ka ndoll njërësët. Shikëni, unë jem të i po të ekron jem. Nuk e dija po më një ju mi vrejt. Unë i pishët të ekron jem njërësët e mija. Ku mas kue. 45 grad. Oh, shikoni njerësit. Shikoni njerësit. O oh, zot, 46 grad. Ej. Edhe që jam duke vrapu, ky do të thonë njerësit më shumë se nxehet. Oh, zot, inshallah. Oh, shipi ja ka nis me mu. Ja ka nis me mu dridh koka. Okej, okay, a mu qitu me pushu? Okej. Okay, okej. Okay, okej. Okay. Po mu i kam qitu shipe me nejt nër ije. Edhe me pushu. Shikane, muj qitu pak me nejt drisa të fladitna. Dhe me thonë 47. Shikane aty pusht, në qmoj, qysh bjen tash temperatura, 46, po bjen të pusht. Shkako që më porre qitu në nje. Mirë po jem jetur për uj. Jem jetur për uj, shipe. O, oh, po në kjo është e thot, që kjo është e thot. Shpak, në që... O, oh, ja ka nisë, është e musilë. Vesh paka, mu që ati pu është me shku? O, oh, është shumë largë, shipe, nuk e dija mu që ati pu është me shku. Është shumë largë për me shku ati pu është. Për me mush që to me ujë, nuk e dija ko me mbjetë të dëtë. Nuk e dija ko me mbjetë të dëtë, shipe. Ishala, nuk më nëzen, you are the thirsty, po thët je shumë i etur. Je shumë i etur. O, e di pa shazë zotin. Ai. Nuk e di shipe, a, tash ko me vdik.
Na tash kom e vdek më duket. Tash kom e vdek se që jeni të e po aty shipe posht. Energjia është të mshkue ka e kuqja. Dhe me thonë kom e vdek tash. O, jina shumë mafër për me... Jina shumë mafër që aty unë e përshën një farë lumë është. O, është një lumë që mujna me piju jamu. Se dija kena me mujt me mërin shipe. Ja ka njëse dhe... Që, you died. Okej, okay. Kemi vdek. Kemi vdek shipe shkoku i etjes. Okej, okay, e shtyna shipe videon. Diri sa mërinjëm qëtu. Dhe me thonë apet shipen që se po hupke, që se po vdiske, po qitë ka nga fillimi. Për shak se halos po mujna me po save lojen, adi? Që aty është problemi. Që që ta, ta prejmë tash që t'jukon, sikur parës. Po duhet dal nga dal me minu, e une parës shkova atje. Edhe mbeta që aty, kështu që ta shipe ko mu mundu. Me ne që tu nën hijet kësaj, nën hijet pëmës, qështu? Kësaj thikës t'ja bojna dismantle. Ta shi kena dy gurzi. Se dhe me thonë, ku t'ja bën dismantle i bjen që e pe qëprishish, adi? Kështu që ta shi mujna me kryu që t'far sakice të gurit. Edhe besoj tash mujna shipe kena ma shumë, kena edhe uj. Për me mujt me pin që fse jesmi apet paton. Dhe me thonë, e kemi edhe pak për me pin, shikane. Edhe qikaq. Kështu që du t'me pos kujdes. Kështu që shipe peprim tash që t'far palmën, peprina. Hajde puna, qashtu peprina. Qashtu, opa, okej. Okay. Edhe për duka apet me gëdit qështu. Për duka me gëdit. Edhe mi amor qëto si loj, që janë si loj gjethe. Alo, po duka me godit, dirësa qohët që, tash jena mirë. Tash po mujna mi morë që ta cupat e drunit. Okej, okay, vëshpak, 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 se nuk e kena, okej. Okay. Vëshpak, mës duhet edhe njerë mi godit, mës duhet edhe njerë mi godit. Jo, palm fonds, vëshpak, vëshpak, gabim, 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 ma shpet. Palm fonds. A, që ta. Vëshpak, vëshpak, vëshpak. Jo, këta drunat jenë mirë, po që ta gjethet për duhet mi godit edhe njerë. A, për mi bo që shtu, për mi lidh, tani me mujt mi bo si loj litari. Oh, okej, okay. Okej, okay. Okej, okay, ma shpet, ma shpet, ma shpet. Ma shpejt. Merri, merri, merri ma shpejt. Qa shtu edhe qëto, edhe qëto. Ta është për më thët me shku me gjithë uj. Uj unë e pedi ku ka shipe. Qa t'je po shko uj, qa t'je po shko uj. Shqy që shipe i shola mujna mja dol. 41 grot. On është vetëm të rritë temperatura. Edhe unë që po vrapoj në ndryku po rritë të dy fish. Uj kena dhe pakës kena me pi uj. Te kje farë shishja. Mirë po duhet me pos kujdese. Po thot kur ton shumë nxit, po thot, mund është me vdek, edhe pse po thot nuk je jetur. Shkaku i dillet, dhe me thonë ku të të rezet e dillet, ku të të goqe, janisi ka pak me tapi, tapi një të ruj, o, oh, isholla mujna me mërin që ati po është 23 grad. Oh my god, sa nëzit, pi edhe pak uj, okej, okay, edhe pak e kun pi uj. Okej, okay, besej që i përse kena mja dal, që ati po është unë jam të e po një lumë, o, oh, zëtë, falem dhejët. Një lumë që atë po është që mujna me mush këtë shishën full. Mujna dhe isholla muj me hi nuj. O isholla muj me hi nuj se pa nejt që aty një 5 minuta. Qëfar nëzit i është, po besej shqipi se këtu edhe, edhe uj është i nëzit. Shko ku i zolet. Besej që kena mja dol. Besej që kena mja dol. Okej, okay, besej se kena mja dol. O, shqyqyr, o zot, yes. O, zot, shqyqyr. Ma në fund. Okej, okay. Tri pak që tu shipe në një. Vëshpak. Okej, okay. Djeli ku ka qatje. Qështo? Mos tu m'kapa din djeli. Okej, okay, po do të pak shipe me pushu. Për shak se mos tu m'kap djeli. Se kur po m'kap djeli dhe me thonë po ma hek. Vëshpak, qon që ajo zhop? Vëshpak, qon që ajo qatje që puksen? Bak, bak, bak. A muj me myt? Oh, po muj ka. O, e myta! O, po mu i këm jam mosh i për mishin. Okej, okay. Dhe me thënë e kina gjithë ujin, ta shikaj, apo mu i me mush këtë shishën. Okej, okay, qështu po mu i këm me mush full, e tani po mu i këm me pi, direkt pi... sa i përket ujt jena full, edhe e ku mush shishën full, po edhe ku piju në kështu, dhe me thënë, jo në shishën, po ku pi aty, për me kërsy shishën.
Tashmë më thot shipe për mu në gjithë si për të që kjo palma, edhe me mujt me morë një këkës. A bën me ty që shmuj me hyp lartë të ne? Me shpak, që shmuj me hyp lartë. A din që a shipe të apri që të palmën, se s'po muj mund gjithë si për. Nuk po, okej. Që tash kjo bjen tukë, edhe unë muj mi morë që ta kokonat, kokosat, apo nuk edhe si e quni ju. I ku marrë dy kokosa. Mirë po më thot pa tjetër duhet mund gjithë si për. Loja pa të bojnë ka pa tjetër mund gjithë si për. Ok, që tu pos ka urma, kësi hurma, nuk e ti që i hojna për Ramazan mas shumë ti. Vesh pak, o burë, nuk jem do të qysh me hyp. Hypa lartë, kum hyp lartë. Okej, tash me ti qysh mund gjithë si për shipe. Për duka me kësy edhe ta, vesh pak, se ko ka pak shtirë. Po duka me kësy edhe qështu mja bo. Jo. Shpak edhe njerë. Ku ka shumë shtirë për mund gjitë. Okej, okay, që, unë gjita si për, unë gjita. Okej, jëmë gjitë si për. Okay. Edhe i ku morë disa hurma për mi hongër, pastaj. A ko edhe nëjsen tjetër me morë qëtu me, okej, okay, qëtu pas ka kësi kokosa. Ti marë qëta kokosa se pa ta zbën. Okej. Okay. Nuk po mujke të se cili mund gjit. Okej, okay, tash jem gjit si për. Merë i kokosat e tjetër, okej. Okay. I mora, tash mujna me kësui posh, qa është. Okej, okay, craft. And place a marker. Okej, okay, po më thët me bo një marker. Ananas, kokos. Okej, okay. Ta shmojna me gëtë ditë për sëri këto. Na shta na qëtë qasi shtokat vë. Joksi druna për pëtu asi shtokat vogla. Se qasi për na duen. Qësi për na duen shipe. Edhe ta shta shojmë që për më thët. Okej, vesh pak shipe, vesh pak se u bo shumë dzet. Shumë dzet. A ka mundësi me hi nuj. Oh. Vesh pak shipe, vesh pak vëjtë një poshë zotën. Oh. Shumë zed. Okej, okay, 37 grad. Okej, okay, tash mujna me dal jashtë. Ta pina edhe pak uj. Pije të uj qëto. Okej, okay, full. Tash më thot shipe me bo craft. Një qësi marker. Nuk e di për qa përdurat kjo markeri. Po besoj më sënsh si loj shenje. Si tabel. Për me më kalzu mu. Okej. Okay, okej, okay, dhe më thot që shtu për muj këm me në reqë. Okej, okay, a bën, që, e rëgullova. A ju thash, kishi pe koka, dishka si për me mkaldzu mu. Okej, okay, që kjo koka mopa. Vesh pak. Tash pe kuptoj lojën e shipe. Dë me thonë, që kjo është, muj me kopë që tonë, edhe që tu poshtë, jëmë une, që që kishenja. Une muj mja bon qësoj qështu, vesh pak, jo aty po ma poshtë. Të me thonë, kur për shemëll, unë jem qëtu lartë, e shok mopën, se po duka mopën me shkut. Kjo është njejtë të burë, si kur më konti për një me në nëbjetim. Vesh pak, se shumë zetë, se po vdes, 46 gradë, pritë. Pritë se shumë zetë, shibe. 36 gradë, okej. Okay. Dalë mi ashtë. Si që kështë ju thonë, të me thonë, kur unë e misi këtu lartë, e hopi artën edhe shë se ka me ardhë, qëtu poshtë ka lumë për me pije për me marë kokosa, eksisën e tje, qëtu është aje shpia jeme ku unë po fle. Okej. Okay. Qëtu pas ka piramide, okej, në regullë, jem të kuptu lojën shumë mirë, që kjetë dhe me thonë qëtu, okej, shumë mirë, tash po më thotë, me gjithë ushqim, mish, me gjithë mish edhe me bo një camp fire, dhe me thonë kësi flok, për me pjek mishin. Kur je në mal, pasha zotën nuk shyrish. Po me nej, jo në mal, në Kosovë, Shqipëri, po. Me, për shemo, hajde, qiti zotë, jo bo naj kiamet, raje nishull. Dhe shpak. Tash, duhet na me kryu e një, asë i vesh tri që tonë nën hije, qështu, se umë kallin në zeti. Ta shyrimi ku e kena që ato campfire, për me kallin një zjerën. Oke, okay, që campfire? Për me kol një campfire na vynë 2 gurzi edhe 4 kësi shtaga. Okej, okay, në regull, 2 gurzi, 4 shtaga, okej.
dy gurzi 4 shtoga. Shumë loje lezeqme koka shqipe. Një gur koka qitu. Edhe një gur do të me lyptash, që mujna me qit. Oke, që titri. Edhe qëtu koka një shtog. Edhe 3 shtoga na vyn. Apo 3 thupra, apo nuk e di si që uni ju. Oke, ta marrë me qatë rrugë edhe qëtë gur. Ma zi jam, jo, s'na vyn, nuk na vyn. Ma zi s'kemi shqipe shtoga. Kënejna po duka pet me. Oke, mujna qëtë palmën me prej. Qështu. Që ta shimor mi këta qështu. Edhe, oke, okay, perfect. Vetëm pak, që të drunën që e mora, që ta drunët nuk umë vynë mu. Kështu që mujna mi gjujt këtë për toke, se sumë vynë shqipe. Nuk e di amon luja, s'po më thot me marë. Trejna që të nërije, se umë kalli nëzeti. Ta bojna kref që to campfire. Qa ashtu. Duat me prit 13 sekunda. Dhe me thonë për duka me prit dhe se ta bën craft 15 sekunda, kja 16 sekunda aja, 15 kja 5 aja, dhe me thonë për duka me prit dhe u bon. Ta shë marrë mi campfire në ku për dënë me vendus. Kisha thonë shqipe mës me vendus që tu ofër ujit. Jo mërë pse jo, që që tu, që bash që tu për vendusi që që tu. Edhe vesh pak, ta shë qysh me dhes. Jo, kjo kuka i dhest. Kuka i dhest, që qysh pishien këta farë gocat këtu. Ta shë duhet me morë një copë të mishit. Okej, okay. Një copë të mishit. Edhe me vendos që aty. A e kumë vendos? A, okej, okay, që tu për duka me vendos. Për duka që tu me lonë. A jo, burë, për duka mishtin drunë, që ato në thashtë që s'po bën flok. Që ato për shetë që nuk po bën flok, për duka drunë mishtin. A, okej. Okay. O, zëtë, qëfar në zeti, e, ti një pak që tu, o, oh, shipe nuk e dini qëfar në zeti, kom. Ho, oh, okej, okay, o. Oh. Huh. Okej. Okay. Ta pia dhe një trohuj. Qështu. Edhe ta shqipe mujna me vendos një copë të mishit. Që ko e kena vendos edhe du të me prit desat nga bohët. A pëshini që të konsh duke unë bush këto. Këtë bohët full dhe me thonë që tu ku të shkrun është mishi i pjekur taman. Dhe me thonë që është që mujna me hunger. Edhe del që tu. Dhe me thonë pi që tu del që tu. Vesh pak a mujnë me hunger apo me pi një këkës. Vesh pak ta shqyri. Një kësi një kokonat po. Ta shikaj. Ta marrë një dhe ta lonë që tu. You are poisoned. What? You are poisoned. O, oh, po duka halot drumë mishti. Kur për nalë ka po duka halot drumë mishti. Mu shipe po ma që jem infektu. Po thët je infektu dishka. E në toj pa dhe aty poshku po ma që atë skeletin. Po më thët je infektu. Nuk pe di si jëm infektu o borë. Oke, okay, tash është bo gati mishi. Mujna me hongër, konsum. Yes! E kena ngrën mishin. Tash përna thot me bo një shelter shqipe. Ku mujna me fjet. Atëherë i shkon shqipe mirë me kryu një shelter qëtu. Edhe me muj qëtu me flejt. Ta shirë me vesh. Oke, okay, këtës për mujna me hongër. Atëherë mujna me hek për këtu. Qëtu e lojna edhe këton qëtu. Atëherë ta shikojmë që na vynë për me bo një shtrat. Që kjo shqipe është shtrat. Na vynë dhe me thonë 3 drunat më dhej, 2 gjethe, edhe 3 litara. Oke, okay, që ka do të shqipe na me bon është pas mi shumë pun. Mas pari shqipe ti kryojna disa litara. Dhe me thonë sa na u doshtën? 3 litara. Oke, okay, ta shqa për mujna me kryu 3 litara po. Oke, okay, tani na vynë 2 gjethe edhe 3 druna. Oke, okay. Dhe me thonë shqipe se janisi mu bom mromi. Ta prejna që tonë. Edhe t'ja morë mi gjethë. Dhe që to t'ja fusë mi gjumë se janisi mund të ru. Edhe sot t'u po kur zhonë. Vesh paka mujna me kol këtë zjermin. Që ku pos në drun. Mujna me kol pak. Qa shto. Nit në bon drit pak. Se s'po shok kur zhonë. Qishtu. Qa shto.
Ti mormi që ta gjethat, qashtu. Edhe që ta drume qipe. Edhe ta shikojmë tash, a mujna me kryu shtratin. Da me thonë, po mujna me kryu, yes! 20 sekonda po dhët me prit, desa ta bën, desa ta përpunën. Ska lidhje! Ska lidhje! Vesh ti nisja me përpunu, na pët prisum. Ok, dhe me thonë, na u bon shipe, shikane, na u regullu e shtrati. Tash mujna me vendos, vesh pak, kisha thonë me vendos, ofër zjarët, qëtu. Qe? Shikane shipe, shikane. Sa bukur, tash muj qëtu brenda me hi. Edhe vesh pak, qysh mun është, you can all sleep at night, hold her to save. Po mu një shipe mi po që atje shikane dy planete. Shumë ofër një një tjetët, a i një të i po, dy planete. Nuk i di onë që aje toka. Nuk i di amë jënë dy planete shumë ofër një një tjetërit. Edhe shumë ofër meje, okej. Okay. Edhe që atje onë që të bëndë i shka si kuq, shikane. Okej, okay, onë që shumë tërë shipe mirë, po mu po më thotë me kryu tash një qekic. Një hammer, një qekic. Por qekic për na vy ka tre gurzi. Edhe 3 litara, okej. Okay. Oh, shikone shqipe sa dul kjoj planeti, vesh janë të shku sipër. Nuk e di shqipe, qka është esenca që ti planetit, që po zgjohet për shkon këshu, për pjetë për shkon, nuk e di pse. Mirë po shqipe na ti gjojna që ata... Këshu që ta shqipe u bu nota, edhe mujna mja fu gjumë. Yes, po flejna shipe, po flejna. Kena hunger, kena pi. What do you do, moons in the sky? Tell me, what do you do, silent moons? You rise it. Po thot, qa po bajnë honat notën, hënat. Okej, okay, si që po shiet shipe tash, jemi zgju për sëri në mëngjes. Ata dy planetet nuk jenë mo, sa ata ko kanë konë, kur po bëhet nota, po dilë kanë dy planeta. Nuk e di pse dy. Po kena me kuptu, kështu që shqipe është dita resat. Edhe pianismi mas pari mishti drum që ti farë zjarit. Për me lonë dhezur. Edhe na pianismi këni në tash qonë kjusen. Këkës, oke, okay, mere. Pianismi shqipe mi morë edhe disa drum që përna dunë për me kryu një qekic. Edhe pjabojna qështu. Edhe që ti tjetrit. A peshini shqipe në mëngjes nuk është shumë nxit, që është alo djeli nuk është i furt, thëjmë na. Dhe me thonë 28 grot, po ta shpjanis ka pak, po duka me pijuj, po duka me pijuj, se po thot, okej, që ato në thasht, zdi pse nuk pijep ma shumë, dhe me thonë me fuqi. Qashtu, pi morë me qita kokosat edhe pi godit mi qito. Pushpak. Qita kokosat. Pi godit mi qito, për mi amor këta fërgjethet edhe me mujt me kryu qatë litarin. Qashtu. Qashtu, ja, qashtu, ja morë mi qito. Edhe qita i bojnë ata shtoga. Qashtu, qashtu. I morë mi krejt. Edhe që ta ja mormi. Edhe i bese që i kena bolla mo. Pi moj një të mrina din qonë shqipe. Se ka njerë tani po duhet apet ma si. Edhe shqipe ma zion është zjarri. Kon është zjarri, okej, okay? Duhet shqipe me shti dishka për me hunger. Dhe me thonë një dit këm bjetu. Dita parë po thot. Ka kryta shina të dita e dytë. Oke, okay, që tu jëmë tu e do gjutë dikur. Qe? Më vjen shumë keq, po... Okej, më vjen shumë keq. Mirë po... Duhet... Me të hunger. Êshtë pak mësë muj... Halo, mish mi morë? Aha, jo. Ja ku morë. Tane ta vendos me qëtu mishin. Edhe tani pres me desat bot mishin. A shqipe shkojna ta kryojna ta morë me edhe një kërkës. Êshtë pak, unë nuk e di pse s'po mundët kjo kërkës me hunger. Êshtë pak, mësë duhet... Mësë duhet me morë qështu. Qështu edhe me gjujt për tuke. Me morë tash sakicin edhe me godit. Okej, okay, nuk po bën, nuk e di, besej është naj me to tjetër për me mujt mi hongër këta. Jo, që tash po mujt në mi hongër, që?
Okej, okay, e kemi hunger. E kemi hunger, shipe. Okej, okay, shumë. You are poisoned. Jem helmu. Aaaa, porë se pësta hunger një që si shalqin. Ako bete që ukon. Edhe ku këna helmu, këta ku kanë helmu se. Aaaa, oh, shit. Që ato ku këna helmu. Okej. Okay. A kone, aaa, oh, jem helmu, shumë keq. Që kesh të bo. Okej. Okej, që ta duhet mi gjujt për tuk, e. Edhe mi godit. Për me mujt mi e morë që ta farë shtogat. Qështu. Që ta qështu. Vesh pak. Vesh pak. Qa janë që ta qëtu? Oh, deve. A janë deve? A ka prolla? O, oh, muj me hongër njonin. Muj me myt. A mu. O, oh, ka prolla. Jo, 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 mosik, mosik. Hajde, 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 tekni, hajde. A, ah, po ikin e shqipe. Duhet, ne, duhet me shigjet me myt këta. Se për nërshë nuk mund është atër këta hikin. Ta pi edhe një të ruj. Okej, okay, ta shikon e ta që shmujna me kryu që atë farseni. Qa na vyn për që kish, dhe me thonë na vyn edhe tre gurzi. Okej, okay. Gurzi si që përshjet nuk kam mu. Shkojnë atë i mormi. Qa ko që të posh nuj, që anë kjoj, drua. Okej, okay, si na vyn. Ta mormi qëtë gurin. Ka shumë i ako gurzi tjerë, mo qëtu. Që tu pos ka sa dush guri, për këta s'po mirën, vesh ata që janë... me shenjë, vesh pak. Stone deposit. Qa përshun stone deposit, muj... A, kur ta... Kur ta përpunoj që kiqin, muj me gëdit që t'gurin e ma, ta një më qëtë kësi gurzi t'vajlë mu më qëtë kjo. Mirë për nuk bën me sa kiqë, duhet me që kiqë, mirë për me bo që kiqë për na vynë gurëzin e dhe. Që aty jo problemi shqipë, api shqipëni, na vynë gurëzi për me mujt me bo që kiqë. O, oh, isholla mujna me gjithë gurëzi, zë për nërshë, oke, okay, që një anku koka, edhe një na vynë i funit shqipë. Edhe një gurë na vynë i funit, ta shqipë më s'ka nuj. Më s'ka nuj na një, jo, s'pa s'ka. Oke, okay, që edhe një tjetër ku koka, i kena tre gurëzi shqipë, që edhe një ku koka tjetër. I kena tre gurzi shqipe tash mujna besej me kryu. Okej, okay, për na vyn edhe një drun. Edhe një drun shqipe poshën e dikun e posha drunin. Edhe një drun vësh për na vyn. Jo kësi shtoga po drun, edhe atë drunin e kun po qëtu diku. Nui, që? A thash, on shumë e lit. Perfekt, tash mujna shqipe me kryu që të farë që kiqe. Që, craft. Për 10 sekunda po kryu i ka, okej. Okay, desat kryu o taj unë ta... Okej, okay, po mujna me hongër tash këtë mishin. Haje. Yes! Mujna me vendos edhe një mish tjetër shqipe. Desat, ok, po duka edhe mi vendos pak drun. Qashtu. Për mu bo mishi. Ok, dhe me thonë që kiqin shqipe kena kryu, që? Ok. Oh, me që kiq po mu ikna me kryu. Po mu ikna me kryu tavolina për me mujt mi vendos senat unë këtu. Okej, okay, muj që tu pra, vesh pak, muj që tu pra. E kena marrë shqipe që kiqin, me që kiq duhet, vesh që ta provaj që atje. Apo muj tash me që kiq me thuj këtë. Jo, s'po bën. Këtu ku ka stone deposit, nuk e di që është. Po mos është mi vendos që tu gurëzit une. Nuk e di shqipe që është mi, po kena me kuptu. Kur t'na kalzën loja, mirë për shqipe. Unë për shkët tash të kjo ven jem këtu, po një pak nuj mu fladit. Edhe që tu shqipe po një nërë, nërë kësoj, edhe mu fladit. Edhe po kam qef shqipe me që kaq me nërë qëtë videon. Që se ju ka pëlqy shqipe që këlloj, po këtë qef me vazhdu. Më sarën e me myt me like, më sarën e me komentu që është ma modë, më sarën e me bo subscribe. Dhe vide në rrasë, Allah i rrit ju dash pasoj i fatlu më të ishtë dhe gjithë mundet e në juj. Miru pafshim të shqemi shumë shpet në video të rrasë.